Konspiracionizmi ose e vërteta e teorive të pavërteta, nga Leonard Vejsi. Konspiracionizmi është një temë që e ka joshur për herë njerëzimin, sepse pas një veprimtarie dhe një sqarimi zyrtar mbi të, joshja për të pasur edhe një version tjetër, i ka çuar njerëzit të mendojnë thellësisht se një forcë errët shihet pas një akti jo dhe aq të tillë ndonjëherë. Në këtë botë të madhe që tani më mund të mos jetë dhe aq e tillë, ekzistojnë teori konspiracioniste të cilat e çojnë imagjinatën deri në ekstrem. Dhe ky mekanizëm ka vetëm një vlerë, atë të saktësimit përfundimtar me veten, mbi pafuqinë e njeriu të vogël përballë një organizmi të fuqishëm që lëviz botën. Dhe gjitha kjo me siguri ka ndodhur pasi Arkimedi u dha në dorë armën e tij vdekjeprurse, një levë duke u treguar njëkohësisht dhe pikën e mbështetjes. Në kushtet e një depresioni agresiv që mbahet nën presion nga entuziazmet delirant pas çdo shpikje teknologjike, njeriu vazhdon të thelloj idenë se është ende i vogël për të kuptuar veprimtarinë e universit. E meqense nuk ja dalim dot, fantazia njerëzore shkon atje ku nuk ta merr mendja. Prandaj nisin pyetjet madhore. Toka është e rrumbullakët apo e shesht? A është planeti ynë qendra e universit? Kush ja futi kot? Aristoteli, Koperniku apo Galilei? A ekzistojnë qenjet jashtëkësore që herë quhem UFO e herë alien? Kush e prodhoi qenjen njerëzore? Natyra, Zoti apo një inxhinier gjenetist nga raca e Anunnakve, të zbritur prej planetit Nibiru? Kaq duhen të shkallosh nga truri pasi mund studiosh tërë jetën dhe të mos marrësh asnjë përgjigje të saktë. Dhe nëse nuk ta mbushim mendjen versioni zyrtar, se toka vërtitet rreth diellit, dhe se njeriu erdhi si produkt i evolucionit miliona vjeçar, mund të lexosh gjithë farmaterialesh ku flitet mbi teoritë konspiracioniste. Sepse do të gjesh një përgjigje që do të lehtësojë, lumsi ata që kafën e mëngjesit e shoqërojnë me një dopjo fernet dhe lën tokën të vërtitet në qeft të vet. Por meqense ju nisëm këtë shkrim, po mundohemi të gërmojmë mbi disa argumente. Në një libër të qarkulluar prej kohësh, edhe në gjuhën shqipe, flitet për 50 konspiracione të mëdha të botës gjatë shekullit të 20. E sipas dy gazetarëve amerikan, gjysma e personave publike me ndikim në botën e politikës apo të artit, të cilët janë veçpallur të vdekur, në fakt nuk është se kanë vdekur vërtet, pra kanë jetuar edhe shumë vite të tjera, por në një identitet tjetër, dhe varrimet e tyre janë fabrikuar. Arsyet, e po ka gjithmonë dikush që kërkon të rregulloj punët. Vazhdojmë më tej, sepse edhe në kohët e sotme nuk është e vështirë të thuhet se edhe Cezarin nuk e vranë në dhomën e Senatit dhe se komploti i sajuar vetëm sa e nxorri në pension gjeniun ushtarak. Sipas teorive konspirative, gripi spanjoll i viteve 1918-1920 ishte prodhuar si virus nga laboratorët gjerman të luftës së parë botërore. Sida ishte gjithashtu një virus i prodhuar nga shkencëtarët amerikan ku bën eksperimente me njerëz, shumica e tyre homoseksual. Dhe së fundi një faturë do të merrte edhe Kina me modifikimin e një virusi të cilësuar SARS-CoV-2 që prodhonte sëmundjen COVID-19. A ka të tjera teori konspirative që joshin natyrën njerëzore? Padyshim. Fjala vjen, çfarë roli kishte Lenini në revolucionin bolshevik? Çfarë roli kishte Hitleri në luftën e dytë botërore? Çfarë roli kishte Enveri tek data çlirimit për të ardhur tek rrëzimi i kullave binjake? Asaj që i pëmshohet më së shumti është se botën po e drejtojnë disa familje të mëdha. Domethënë si puna e Sicilis ku flitet për burra nderi të familjeve të mëdha korleoneze që drejtojnë gjithë punët e ishullit. Por toka në tërsinë e saj është sa më e madhe se Sicilia dhe familjet që e drejtojnë botën kanë më shumë financa dhe aksesorë të tjerë që e bëjnë të mundur marrjen e timonit dhe frenave. Sa gjasa ka të ndodhë një gjë e tillë? Pra, fjala vjen që një familje me origjinë hebreje, por me rezidencë në Gjermani, për të tekzuar më pas në Londër e aktivitet financiar në Amerikë, të drejtojë dhe punët në Indi, në Singapur, në Mongoli, në Sudan, në Çad, në Bolivinë, në Groenlandë, kudo tjetër. A mundet që 10 familje të listuara si më të pasurat në botë të drejtojnë 7.7 miliard njerëz që toka mban mbi vete sot? A mundet që një institucion si Klubi i Romës të vendosë për jetën dhe vdekjen e miliona njerëzve, mos jemi duke i rënë legjenit sasikot ose defit në rastin më të mirë? Edhe mundet, edhe nuk mundet. Prandaj cilësohen si teori konspiracioni. Ç'është e vërteta, këto histori konspiracioni do të vazhdojnë të motivojnë gazetarë dhe shkrimtarë për të shkruar gjithfarë librash. Por dhe për këtë që gjithsesi kërkon edhe një version të dytë, ose një mundësi justifikimi për aty ku nuk gjen dot sqarim. Nëse ata që drejtojnë botën, qoftë edhe me një qeveri hije ku merren vendime të rëndësishme globale, kanë modifikuar viruse njëra pas tjetrës me qëllim për të eliminuar një pjesë të mirë të racës njerëzore, duket se nuk ja kanë arritur dot. Nëse Sida që nga çasti që është përcaktuar si e tillë në vitin 1984 e deri sot ka shkaktuar rreth 40 milion viktima, kjo nuk do të thotë se bota u zbraz. Këtë nuk e bën as viruset e tjera si Ebola, SARS, MERS. Përkundrazi, statistikat zyrtare thonë se globi ka rreth 7.7 miliard banor ose gati 3 herë më shumë se në vitin 1950, kur OKB nisi të përpiloi raportin për perspektivat e zhvillimit të popullsisë në botë. Dhe në jetëgjatësinë njerëzore me një mesatare prej më shumë se 72 vjet, po statistikat zyrtare thonë se kanë ndikuar dietat, mjekësia, kushtet sanitare dhe vaksinat. Mirpo sot është bërë modës të thuhet se bashkë me vaksinën do të injektohet edhe një mikroçip. Ndërkohë që ne mikroçipin e kemi me vete gjatë gjithë kohës,
nga fëmi 5 vjeç e deri tek ai që ka kaluar të 90-tat. Dhe sistemi G5, një lloj do ta kryej funksionin si ta kesh mikrochipin në trup, paqë edhe po ta kesh në dorë në formën e një celulari. Thën shkurt, por ama më shkurt, ndërkohë që globi është shumë herë më i ndotur se 100 vite më parë dhe trupi njeriu merr më shumë kimikate sesa prodhimet bio të po 100 viteve më parë, nuk është treguar për ulje të viteve të jetesës dhe as për shfarosje masive, gjë që nuk u arrit as në kampet e përqendrimit me furra djegësh të luftës së dytë botërore. Në kushtet e reja, kur SARS-CoV-2 apo COVID-19 është përhapur në gjithë botën si një pandemi e pamenduar më parë, a do ta realizojë projektin e qeverisë hije për uljen e numrit të popullsisë në botë? Për më shumë se një vit nga njohja me këtë virus, COVID-19, ka pasur të gjithë kohën e duhur për ta kthyer botën në katastrofë. Por shifrat thonë se në rang global ai ka mundur të marrë vetëm rreth 6.5 milion banor, që për nga ana statistikore është e papërfillshme krahasimisht me numrin e banorëve që gjallojnë në planetin Tokë.